Për shëndetje miqë të dashur, shpresoj që jeni mirë dhe faleminderit që e morët kohën me i këshyrë këtë video. Unë jam Arta Hamidi, jam edukatore e fëmijëve, punoj qëca vite me ta dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Na krejt e kemi një që dhuna nuk është e mirë, dhuna nuk duhet më përdorë, dhuna që ka të rënë, dhuna është e keqe, po që ka dhuna? Pse s'duhet më përdorë? Piku vjen? Pse riprodhohet e tjetri? Gjitha këto do t'i shohim së bashku pas pak. Dhuna është një metodë e fuqisë edhe e forcës që ne e përdorim ndaj tjetrit, dhunë psiqike ose fizike, për me kundështu, për me dominu, për mu kallëzu më të fort edhe më të mirë. Por, në edukimin e fëmijës, gjatë viteve të para të jetës të fëmijës, do me thëmë prej 0, prej ditës kur të lindë deri në moshën 5 vjeqare, 6 vjeqare, kur fëmija është i gatshëm për me shku në shkollë, kur fëmija është i gatshëm me emsu eksperienca tjera tjetës, do me thëmë, përveç ato familjare. Në këtë periudhë, mësohen vlerat njerëzimit, respektin dhe njëni tjetrit, e drejta e liris së të shprehurit, në më thënë fjalla e lirit shprehurit, mendimit, me kalzu që ashtu që shemenon, me i kalzu emisionet që ashtu që shinin, me një vetën sigurt, me pas vetë besim, murrit me një harmoni familjare të shëndetshme, për më koni gatshëm prej foles familjare me dalë në botën e jashtme. Ku është shoqënia, shkolla, partneri, tjetër, do më thonë që vinë vite me vite. Po në këtë pjesën e 5-6 viteve të para, nëse ushtrojmë dhunë në fëmijët tonë, që ka ndodhë? Truni fëmijës, si kur që shekom ceke dhe videon e parë, është shumë i butë. Qashtu që shetë rajtojmë, në atë mënyrë a jetë. Momentin kër fëmija reagon keqë edhe kanë bërtetë, nuk në rahatë, këtësen, nuk kështë i qetë, vjenë edhe të provokon, teston, krejtë këto i bënë për dy arsye. Njona, i mungën një nevoj që nuk është e plëcushme, ose i mungon një aftësi që ka nevoj për stimulim edhe ndim. Këto dyja e bojnë për mja u përzi emocionet mrenda edhe për me orë para neve edhe me na kalzu këto reakcione që na nuk i dim se qka të dashtë ose qka sështë, qka nuk është të dashtë ose do me thonë nuk dim mu marë me ta. E qka bojmë? Në momentin kur na jena me një situatë që nuk e njohem, që nuk dim që shme reagu, i përdorim programimet edhe gjestet automatike që i kemi marë na vetë prej fëminis, edhe i nxjerrim në verbal, do me thonë me fjallë, në qarje, në ofendime, në poshtrime,
do me thonë ku ketë këto vjen deri te uljeve të vlerësimit të fëmis, mos vetëbesimi, mos siguria, mbylljen vetëvete, ketë do me thonë emocionet negative, ose në shprejhje fizike me re, me maltretu. Gjo që ndodhe dhe te dhuna seksuale, me thonë fizike edhe seksuale. Se ndodhen këtë këto, momentin ku personi ndaj fëmis është i përballueshëm me një situatë kaq të panjohshme edhe nuk di se ç'është me reagu, në atë moment trunit i mungon loksitocina. Loksitocina është hormoni i lumturisë. Është hormoni ku është i prodhum në lindje, ku nona lind, lindje të fëmis, në dhonjën e gjirit, është edhe i prodhum në përgjësi në raport me shoqërinë, në raport me rrethin social, dhe me thonë me njëni tjetrin. Është hormon që prodhohet me eksperienca tjetës, që jep vetëbesim, jep siguri, jep dashuri, më thonë e ndjen vetën njëri mirë, edhe të sigurt, edhe të lumtur. Momenti që na jemi përball me një fëmijë që nuk dim ç'u shmeragu, automatikisht ato programimet e tona dalin sipërfaqe, mungesa e loksitocinës, edhe nuk dim që shme ragu, do më thonë edhe normal i përdorim ato. Neuropsikiatri Amerikan Daniel Siegel e ka demonstru me një shembol shumë qartë edhe të shkurt trunin e njeriut që me mujtë me kuptu pse reagon qashto. E ka marrë shuplakën e dorës. Ta marrim parasysh që këto është korrizi, kolona e korrizit. Gishtin e madh e përdori sikur amigdala, më thonë truri i mesëm. Truri, të marrim kështu, më thonë është i përpunum në tri pjesë. Në trurin e mesëm, në trurin e madh, edhe trunin frontal. Gishti këtu, gishtin e madh e ka përdorë sikur truri i mesëm ku edhe quhet amigdala, aty janë edhe emocionet, është qendra emocioneve, është edhe rregullimi i sistemit, do të thonë tretjes, sistemit të frymarrjes, edhe reagimet e rast stresit, ku ndodh aratisja, ndodh ataki, ndodh edhe do me thonë shtangja, që smunësh kur terët goja dhe smunësh me folë mo, do me thonë shtangësh, ato e reagimet stresit. Me thonë, keq ato bohën në trunin e mesëm të amigdala. Ky është truni i madhë, ku është me funksion të arsyes, me funksion të vendimit, me funksion të mësimit, do më thonë, kjo rëllun rolin e madhë jetën e njëriut. Po e marim parasysh gishtat janë truri frontal. Në trurin frontal e kemi rregullimin e emocioneve, logjikën, moralin, empatin, me qit, du më thonë, vetën në vend tjetrit, kur, pse ndodhë dheri të dhuna, kur amigdala, reagimi i stresit, mungon loksitocinën që e përdora, që e përmena më herët, më thonë loksitocina është hormoni i lumturis, hormoni i vetëbesimit, që e njën vetën mirë, që e ndin vetën njëri të sigurt, mungon loksitocina, edhe
truni madh, normal, është kështu. A thonë, si kur dora. Në momentin kur mungon oksitocina, truni madh shkopet prej trunit frontal, edhe këtu janis, dhe me thonë, reagimi i stresit. Edhe çka bën kur reagon, dhe me thonë, stres njëri, atakon. Ku vjen edhe një deri te dhuna. Si verbale, si fizike, si seksuale. Për me mujt, me ndalë dhunën, në gjdo familje, këshilla më e mirë që unë muj me dhonë si profesionale, si edukatore, është me e më marë, do me thonë me u përkujtes me amidalën, me trurin qëndror, aty ko shqendra emocioneve. Aty ku është rregullimi i reakcioneve të stresit, aty ku ka frikë, aty ku ka përjetu njëri dhunë, ku ka përjetu njëri fyrje, ku ka përjetu sharje, ku ka përjetu do më thonë largim keshtrajtim, ku ka përjetu kretat këqia që muj me i paramendu si fëmi, aty duhet mu pastru, kjo duhet mu mirëmbajt. E nëse kjo mirëmbahet edhe pastruhet edhe regulohet, truni i madh nuk largohet, më është i kapt edhe truni frontal regulon emocionet që do të thot ki empati për fëmin. Pavarësisht ta shon, pavarësisht ta kon, pavarësisht ta nervozohet, pavarësisht ata ngre bluzën, mami, babi, pavarësisht se çfarë reakcioni fëmia ka, ki më kon i aft me pas empati, ki më kon i aft me pas një relacion të qetë, me fjalë të mira me fol, me kuptu emocionin që ka të dasht, me dialogu, edhe me zgjedh një zgjidhje të përbashkët me fëmin, edhe sa ma shumë të ndodhë këj relacion i shëndetshëm, aq ma shumë oksitocina prodhohet në tru, edhe gjenerat mas gjenerate, ka me pas edukim shumë ma të shnetshëm shqiptar. Ju falemderoj nga zemra për shikimin e kësaj video, shpresoj t'ju ketë pëlqy, shpresoj t'jom përgjigj pytjet që keni pas në kokat e juj. Unë jam këtu për juve, nëse keni ndonjë pytje, nëse keni ndonjë problematik ose nuk mundi me zgjidhjen këshill profesionale, mundeni me më shkru në Instagram o.rt.t.o arta, edhe aty muj me u përgjigj pytjeve t'juja. Mos harroni me u abonu në kanalin tim, e keni aty atë zilën, muni me trus, edhe kështu muni mi po, ju rëkujtoni edhe muni mi po video të mija tashme, ju uroj gjithat mirat edhe shihemi në video në ashme, nga unë Arta Hamidi, miru pofshi.